Me kan jeton Sadet? Fill vetë, me Zotin. Burrë, fëmi? Burri më ka dek, një qikë ka. Burri t'ka dek, Zoti e mëshiroftë. Jam me qira, një banesë me pas shembull. Qështu tonën, kanë thonë gjithmonë nuk konë, e jutja që mos ja pos gojle qiras, mos ja pos gojle që ty në senëf se të merë, të merë pasha Zotin. Mine, vaj se të vëllin bukës, jo që të ho. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit, jemi në qytetin e Ferizajt, saktësisht në qytet. Kemi ardhur me e vizitu një grua e cila jeton e vetme. Po shkojmë pja trokasim derën, po e shohim se si e ka gjendjen, po e ndihmojmë. Dhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me dalë në ndihmë e mos me harru. Hajde. Zarfi i Mërgimtarit, një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo, dhuro, ndërto me zemër. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Qysh je, a je mirë? Qa po ban? A je mirë? A do mysafir? Po. Kena ardhë me të vizitu. A mundë me hi mrena? Po, mre, pse jo? A e tutna. Faleminderit. Bismillah. Që këna ja? Po, që to. Po. A je mirë? Po, dhe mirë. Ti qysh je? Mirë, alhamdulillah. A po lodhe? Ka pak. Qysh po kalon jo? Alhamdulillah, ka rrozë të mirë. Shyqyr, shyqyr. Qysh e ki emnin? Sahadet. Sahadet. Po. Mbiemnin? Dibra. Sahadete Dibra. Dibra. Sa vjeçe? 55. 55. Me kan jeton Sahadet? Fill vetë, me Zotin. Me Zotin. Me Zotin. Burrë, fëmi? Burri më ka dek, një qikë ka. Burri t'ka dek, Zoti e mëshiroftë. Kur ka vdek? 3 vjet i ka. 3 vjet. Zoti e mëshiroftë. A kon smu diçka se pas ka dek i ri? Prej zemrës ka dek. Prej zemrës. Prej zemrës, infarkt. Zoti e mëshiroftë. A një qikë e ki, a? Një qikë e kam, qikën e kam të martume. Martume. Tre A është banesa jote këtu? Ja, jo, me qira. Me qira jeton. Me qira. Sa e ki qiron këtu? Vëlloj 150 e kam veç gjumin, tana këto tjerat. Rryma, uji, bërllogi, këto krejt. Shkoj 1200 euro, po. Po, po, ja, s'dalin. Ja, a je tu marrë farë sociale diçka? Heq, kurrfarë sociale s'kom. Pse? Jo më nuk m'i ndreq letrat, po s'un i kom ndreq. Po. Më thajshin, edhe certifikat vdekjes burrit, unë s'kom pas kon rize me ta. Po. Edhe s'kisha ata në qysh, edhe s'ma për që ato s'mi kanë lëshu. Po. Komuna, ha? Ha? Komuna, apo? Po, sociale. A, sociale? Sociale. E sociale. Po. Burri a ka punu sa u konë gjallë ai po? Valla i ka punu ka pak, po burrin e kom pas jetim ajo konë. E i ka hjek shumë prej babës, prej njerkës. Po. Edhe, që ka ona kërkon heq asaj, qysh ka mujtë. E qysh je tu jetu, ka po ki ndihma? One, a vëlloj, qysh po muj? Që banesën që to, qysh po muj jam tu e fshi ka pak. 50 euro i marrë prej sajna. Këto për bolla? Që tu ku jam të A, këto? nejtë, në hymjet, apo dhe, korridore. Po. Edhe 20 shembull për mi mbajtjes 70 i marrë. Me qëtu, qika po më nimo ka pak, kush po monët qëtu, ka pak në herë vllaznia, herë motra, do djathë, do gjizë, me që si sen. Shka me bo. Po. A pe ki të vështira, jo? Sa dush, valla. Vështirë, e smu. Na për mjek, më ka thonë me dalë me hecë sa ma shumë se Qa ki? pej zemrës yntyra më ka shku. Apo? A një konë që të të jetu? Edhe me burrën, a jetu, që to? A dikun tjetër? Me burrën që to. Që to. Që sa ku je këtu? Këto jam në që 7 vjetë. Që 7 vjetë. Ku një konë para 7 vjetë? E unë jam konën, unë kom nejtë e baba. Aha, Burri ka pas dalë jashtë. po. Ka shku Se me e punë. pat përzon, e patën përzon për shtëpisë, edhe ka dalë jashtë, unë te baba tana. Me i me që shtë dynjoja, edhe i shkon që shtë të jemja. Gjithmonë me hika. Me hangër, me pi, qysh pja ban? Valloj, qysh po muj ka pak, jo tha, që ta e fshi me që atu, qysh po muj, pe blej ka pak, ka pak më bjen qika, do djath, do gjizë që shtu motrën e kam, aja mi bjen, qikës punujnë atje tukën, pasol kumpira që shtu të dhe ata mi japin. Po. Me qa nxjerr dimni të a ki? Me shka nxejna dimnit, jo nxej që ku kam grjadicën, e që një vjet ma kanë qitë të njën po djemë të motrës, Po, dhe klima. vllaznive, ma kanë ble qët klimë. Po, hani mirë. U deshke me vete dhe atë qiraxhikën se s'është e jotja, qështu. Po, e për çka ki nevojë ma shumë ti, Saadete? Unë kam nevojë ma shumë ti, shembull, jam me qira, një mhm. banesë me pas shembull. Qështu në tonën, kanë thonë, gjithmonë nuk konë, e jotja që mos ja pos gojle qiras, mos ja pos gojle, që ty në senëf se të merë, të merë mm. pasha Zoti. Po. Zoti ndihmoftë. Amen. Aman që to, me na qelë njëve. Që janë 300 euro janë prej mërgimtarëve. Edhe me hongër me pi, të kena bli. Faleminderit, Zoti shpërbleft ty, Amen. edhe mërgimtarët kush, kush ka komplinu për mu me këto shemo si mi ka dhanë, faleminderit për i krejtë. Amin, këtë inshallah. E, besoj që s'të harrojnë ata që kanë me të po, kanë me të ndihmu me emër Zotit. Faleminderit për i krejtë. A din një numër telefonit tonin për me? Temin po, Thuje. 044, 957, Po. 193. Ok. Ka nxeja pak gjendjen që jeton këtu. Ti ma Që- që të to? afroj ushqimet e ne. Që to kam krejt, as ki, as kam të vëdim bukës, as kam i kurgjo. Që to qesh për i të rrimu, që to vaj bukën. Që to bile po të kallzaj që ne ne vaj se të vëdim bukës, jo që to ho. S'kam tjetër. Kom që kënine e kam edhe një dhomë. Të më me qyrë banjën, që banjën e kam ka rridh uji prej snartit. Si kom pas, s'kisha kujna, ata s'ishin kësaj, dhe s'disha kujna me i thonën e. Uji prej kësajna, ka pas pik uji që dhe kënina që qysh e tuve. Teri ka, krejt e ka pas marrë uji. Ma shumë, ma shumë s'ka, kjo është e vogël. S'ki. Këtu janë krejt asoj qeraxhikës. S'janë të mijat.